Përpak qaste në Muzeun Etnologjik në Prishtinë jepet shfaqja Babai dhe Babai, nga Jeton e Ziraj me regjit të Kushtrim Koliqit. Do të shkojmë drejt për drejt e kolegja Alinda Sejda për më shumë informacione. Alinda, na thuaj për çka flet kjo shfaqje dhe sa është kënaqur numri i publikut atje? Përshëndetje Fadile për ty në studio dhe gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Po, ashtu siç e paralajmëruat, për këto dhe detajet e tjera do të bashkëbisedojmë me regjisorin e kësaj shfaqje, pra ankam Kushtrim Koliqin. Përshëndetje Kushtrim, dhe na thuaj të lutëm për çfarë flet kjo shfaqje dhe njëkohësisht pas një kohe të gjatë për shkak edhe të pandemisë. Tashmë komuniteti artistik me prodhimtari artistike i është rikthyer skenave. Sa është i kënaqshëm edhe numri i publikut? Po, sonde është premiera e shfaqjes Babai dhe Babai, është një tekst original i shkruar nga Jeton e Ziraj i komisionuar për Integrës dhe Integra e prodhon shfaqjen. Rreth kësaj shfaqje na mbledh disa artista, disa njerëz që përveç se janë profesionista, këta janë edhe sensitiv ndaj temave të ndjeshme për shoqërinë. Pikrisht kjo shfaqje trajton një temave më sensitive që ka shoqënia jonë, që është trashëgimi e luftës, që ka të bëjë me fatin e personave të pagjetur, në mënyrë shumë të mirë, në mënyrë shumë sensitive, me krejt ekipën bashkë, jemi mundu me kriju një shfaqje cila publikun ka me trëndit, ka me befasu dhe ka me emocionu. Rreth këtij ekipi, përveç meje se regjisor, Jetonit si dramaturg, është Ilire Vinca aktore, aktor tjerë, Mbujar Ahmeti, Kosovare Krasniqi, jemi një ekip tjetër, kostumograf është Njom Zaluci, skenograf Mentor Berisha, Adhurim Grezda është kompozitor dhe do të thonë jemi mbledh krejt një ekip e ton, cilët me seriozitetin më të madh për gati një vjet tash po bëhet prej fillimit, prej momentit kur kemi filluar me shfaqjen deri tash që po vi me premierë. Sonte kemi premierën, nesër mas nesër dhe mas nesër kemi reprizat. Pikrisht për shkak temës shfaqjes na kemi vendosur që këtë shfaqje me vendos në një lokacion të tillë që publiku me pas mundësi me pa çerpikun, me pa me ndje fjalën, me ndje emocionin e audiencës që më qenë sa më afër me dramën e kësaj familje që na vjen nëpërmjet shfaqjes Babai dhe Babai. Kjo sa i përket shfaqjes, ndërsa sa i përket temës së dytë, po më në fund masat janë liruar thjesht, jo thjesht janë liruar totalisht. Sa i përket teatrit, definitivisht po duhet një angazhim më i madh, jo vetëm prej institucioneve shtetënore, po edhe artistëve për me anis ka dalë publikun me e rikthy në teatr. Konkretisht shfaqja jon nuk e ka pasur këtë problem sepse prej momentit që kemi publiku datat, gjitha ulset janë rezervuar për këto 4 datat majit, na do të vazhdojmë ta japim shfaqjen ton edhe në qeshor, në shtator dhe ditëve tjera. Un po besoj që publiku tash duhet më anis më u rikthy teatrit edhe më shumë sa që ka qenë që më janë ditë vlerën, ha, se kur jemi izoluar atëherë, me të vërtetë na kanë munguar shumë gjana dhe një prej gjanave po besoj që i kanë munguar është kjo kjo me dal natën, me shumë me pani film, me shumë me pani shfaqje apo me shumë me një koncert. Për te i ka që kënaqshëm me publikun, kjo shfaqje, a do të bartët ndoshta edhe në festivale të cilat kanë edhe karakter garuës, mbase ka një tematik të tillë? Po, pa diskutim, shfaqja, na po besojmë që kena kriju një shfaqje me nivel nalt artistik edhe estetik, po dhe njëjtën ko përmbajtësisht të shfaqja shumë e fort, definitivisht shfaqja ka për shumë, ka plan me udhëtu në Kosovë, po edhe në rajon, së dëmës në rajon, të përfshi Tiranën, Beogradin, Shkupin e tjere tjere, na kemi kontakte me shumë artiste dhe teatro dhe tjera ndërkomtare dhe kemi shfrytzu këto kontakte që këtë rëfim, këtë storit Kosovës, që e tregon luftën e disa njerëzve, e personave familjarë, personat pa gjetur për cilët hala lufta s'ka përfundu, na po kemi qef këtë luftë të tyne edhe me pas eho edhe në teatro tjera dhe të shëshni tjera që me pa që Kosova me gjithat edhe pas 20 vjetë ende balavachot me zdo tema sensitive që jënë si pasuje të rashëkimis luftës. Faleminderit shumë juve për kohën. Faleminderit shumë. Shfaqja Babai dhe Babai fillon vetëm pas pak minutash këtu në Muzeun Etnologjik, ashtu si që kuptuat, numri i ulseve këtu është mbushur. Kaq nga kjo linje drejt për drejt, kaloj linjen tek ju në studio. Faleminderit, faleminderit për të paraqitje dhe intervistën e zhvilluar.